këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Këshilla standarde e dentistëve është që ti lajm dhëmbët tan 2 herë në ditë. Larja e dhëmbëve është pjesë e rutinës së mëngjesit dhe të mbrëmjes, dhe disa njerëz i lajnë dhëmbët madje pas çdo ushqimi. Por kur është koha më e mirë për t'i larë ato? Sipas një studimi të bërë nga hulumtuesit në Universitetin College në Londër, koha më e mirë për larjen e dhëmbëve është pa konfuze. Disa dentist rekomandojnë që të prisni pak pasi ti keni ngrënë ushqimet ose pasi keni konsumuar pije të ndryshme. Por doktor Richard Marques, një nga dentistët më të mirë në Britani, tha për Independent se çfarë rekomandon ai kur është fjala për larjen e dhëmbëve. Më e mirë është t'i lani 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje, tha ai. Por duhet të prisni të paktën 30 minuta pasi të keni ngrënë ushqim për t'i larë dhëmbët. Përndryshe acidi mund të dëmtojë sipërfaqen e tyre. Larja e dhëmbëve, para se të shkoni për të fjetur, është tepër e rëndësishme, për shkak se ushqimi mbetur në dhëmb mund t'i dëmtojë ata gjatë qëndrimit aty gjithë natën. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.